Prokurori i Përgjithshëm Olsian Çela raportoi në Këshillin e Lartë të Prokurorisë në lidhje me punën e bërë gjatë vitit 2024. Ai u shpreh se 2024 ishte një vit jo i lehtë për shkak të numrit të ulët të prokurorëve dhe ngarkesës së madhe. Gjithashtu, ai ka theksuar se një bashkëpunim i frytshëm ka qenë ai me Prokurorinë e Posaçme, ku nënvizoi se gjatë vitit që kaloi drejt kësaj prokurorie u transferuan për kompetencë 61 referime procedime penale që lidhen me korrupsionin dhe krimin e organizuar. Ngarkesa mesatare për çështjet e përfunduara sipas numrit faktik të prokurorëve në vitin 2024 rezulton se është më e lartë, me 156 çështje të përfunduara në Prokurorinë e Tiranës dhe më e ulët, me 100 çështje të përfunduara në Prokurorinë e Vlorës. Për sa i përket raportit të numrit mesatar të procedimeve të regjistruara sipas numrit faktik të prokurorëve, mesatare e çështjeve të regjistruara rezulton: Tirana 177 çështje të regjistruara për prokuror, Shkodra 153, Saranda 138 dhe mbyllet me Gjirokastrën 95, Berati 93 dhe Dibrën 82. Në qoftë se do të bëjmë një mesatare të çështjeve të regjistruara në rang vendi për prokuror faktik, shifra është 135 procedime penale për prokuror. Prokuroria e Përgjithshme e konsideron me rëndësi të veçantë rritjen e efektivitetit të punës, ngritjen e funksionimin e sistemit të menaxhimit të çështjeve. Sistemi i ri i menaxhimit të çështjeve në prokurori po mbështetet nga Bashkimi Evropian. Për këtë qëllim, Prokurori i Përgjithshëm, me urdhrin numër 4 të 4 janarit të vitit 2024 ngriti grupin e punës me ekspert prokuror nga të gjitha nivelet e prokurorive me juridiksion të përgjithshëm, me qëllim për sigurimin e mbështetjes së nevojshme në krijimin e sistemit të ri të menaxhimit të çështjeve. Bashkëpunimi ka vazhduar edhe me Prokurorinë e Posaçme. Rezulton se gjatë vitit 2024 ka vijuar zbatimi i ligjit dhe aktit të koordinimit ndërinstitucional i datës 15 dhjetor 2020 ndërmjet Prokurorisë Përgjithshme dhe Prokurorisë Posaçme në kuadër të veprimtarisë procedurale në nivel vendor. Gjatë vitit që kaloi, drejt Prokurorisë Posaçme u transferuan për kompetencë 61 referime dhe procedime penale që lidhen me korrupsionin dhe krimin e organizuar. Duhet theksuar se në tërësi niveli i bashkëpunimit ndërinstitucional me Prokurorinë e Posaçme ka qenë dhe vijon të mbetet shumë i mirë në të gjitha nivelet.